Skema e qetërsimit të pronave në zonën e rënë së Hellun në Shenzhen ka quar në pranga një nga të shpallurit në kërkim. Në kuadër të operacionit Ranishja 4, policia bëri të ditur se ka arrestuar shtetasin Lek Froku, 57 vjeç. Ai u prangos në rinas teksa po lëvizte me një automjet tip Benz me L. Ndaj këtij shtetasi, gjykata rrethi qytetësor Lezhë me vendim numër 86, datë 15/3/2018, ka caktuar masën e sigurisë arrest me burg për veprën penale falsifikimi dokumenteve. Sipas të dhënave, 57 vjeçari Froku është një nga personat që ka përfituar tokë në zonën e rënës së Hellun në Shenzhen. Për tetërsimin e pronave në këtë zonë janë vënë në akuzë 23 persona, shumica prej të cilëve zyrtar lokal. Policia po vjen punën për kapjen e 10 personave të tjerë të shpallur në kërkim, ndërsa paralelisht prokuroria e Lezhës po vjen hetimet në lidhje me skandalin e pronave në bregdetin e Shenzhenit.